Po, si është të johona në media në Turke për këtë qështje, kam gazetare në Euro News Albania, Suada Mehmetaj në studio. Mimbrëma Suada, falemderit që jemi mua për të kuptuar më shumë ti ke punuar në median Turke, një gjuhën. Qëfar pëllëthuet për admiralin në fjalë? Uh, po, në fakt, Ilva ka pëllëthuet se një muaj që qështja e, e gjahitje është në gjitha media Turke, më shumë se sa qeshtja e kufive detar është fakti një arsesia ju dorhoq. është personi i cili ka rritur kërimin asaj marveshjes detar me Libin dhe është një nga personat më të përfshirë komandanti i flotës detar turke deri para një muaj dhe dorheqja e e me një herë shmela shumë pikpyetje. Me një herë pas dorheqjes së ti, a e tje, ai filloj të lëshoj deklarata në lidhje dhe me marveshjen detar të Shqipëris me Greqine në nëshkruar në 2009 2019. -në. A i deklaroj se kjo raporti i fshehur i përgaditur nga qeveria turke kanë dikuar një në një farë mënyre në prishin e marveshjes që egzistante mes dyja palve. A thuhet koha kure ka bërë këtë raport Turqia për palën shqiptare, pra kur është miratuar marveshja në 2009-ën, apo që... datonë më vonë? Uh, jo, raporti është më për para marveshjes. Mm -hmm. Në deklaratat e ti a i thekson se ne këtë raport e kemi dorëzuar disa muaj për para se marveshja të nënshkruhej por që në fillim qeveria shqiptare ka, ka një farforme. Si pas ti, ka zgjedhur të mos e konsideroj, pas taj, a i kalon të kuptoj që marveshje është anulluar e marë në ndikimin e ati raportit të fshet të përgatitur nga qeveria. A je arsye nërsyje pëse ka dhënë dorheqen ishë komandanti i flotës detare turke, admirali që ka bërë këtë deklarat? Do me thënë, arsyja se adha i pëse ka praqitur në letrën e ti të dorheqes e cila është edhe publikën gjitha mediat, a i thot, arsyja kërësore e ti është se ka konsideruar një farforme ullje për të, që të kalojnë nga komandanti i flotës dhe tarë të kalojnë një grad më të ullët, përgjegjës stafit, flot, mm -hmm. tarë, si stafit flotës detare tarës pas ti, dhe a e thotë se unë mund të kisha marë gjithdo loj titulli tjetër u shtarak, por jo këtë titull, sepse unë kam bërë shumë për qeverin, por uh, ato që fartë pak të në analistët edhe e, e përshkruajnë, është fakti se mund të këtë pasur shumë uh, le themi konflikte të vogla me Erdoan, me presidentin Turk Erdoan, dhe pas kësaj nuk ka pasur opcion tjetër, ose të zjedh të dalë në pension, ose të pranoj dhe tjurën tjetër. Gjëja dhe e gjë, jep intervista endë? Uh, po mundohemi që të siguroj një intervist me të, jemi në përpjekje si për urojt, por për median turke, në muajnë e fundit nuk ka pranuar të japas një intervist, do mundohemi me gjdo kush që ta sielim të pakten për publikun shqiptar. Falem derit, Suada Mehmetaj, um, për, për pjeket për të siel, për të kuptuar, për të hedhë sa më shumë dritë rrët se kësa një gjarje,